shkruar nga Lutfi Dervishi. Imaginoni të lexoni një libër policor apo të shihni një film në Netflix ku paraqitet në prokurori një strukturë policisë që merret me vëzhgimin, përgjimin, vendosjen e GPS, infiltrimin e organizatave kriminale, lokalizimin e personave në kërkim, operacionet e transportit të kontrolluar të drogës dhe video survejim. Them imaginoni se kjo nuk ka ndodhur gjëkundi përveç se në Tiranë. Agjencia e mbikëqyrjes policore ka paditur në muajin korrik në prokurori forcën operacionale pasi dyshon se ka transferuar të dhëna. Pra, forca operacionale ka akses të plotë në të gjitha bazet e të dhënave të policisë. Pak ditë më parë, drejtori i kësaj force Bistri u arrestua si implikuar në dosje metamorfoza. Një lajm i tillë nuk flet për vetpastrimin e policisë, por për nivelin e lartë të kriminalizimit të saj dhe faktin që peshku e qelbur nga koka. Është naive të mendosh që vetë agjencia e mbikëqyrjes policore ka hetuar dhe ka zbuluar se forca operacionale po përdorte një linjë të paautorizuar interneti. Denoncimi bër pak para ekzekutimit të operacionit Metamorfoza duket se ka lidhje me zbarin e komunikimeve të aplikacionit Sky. Aplikacioni Sky po i bënd dukshëm qesharake ato që deri dje mendoshin si skandale të mëdha, siç edhe ishte gënjeshtra publike ish drejtorit të përgjithshëm të policisë bashkë me prokurorin Elbasanit që u gradua në spak 2 ditë para zgjedhjeve të 2021-shit, në ngjarje që i mori jetën një personi, plagosi 3 të tjerë dhe friksoi një dyzim policësh dhe terrorizoi një qytet. Mendo për një moment të mos ishte zbërthyr aplikacioni Sky, do të kishim ende vrasës që vrisnin për qerasje, investitor strategjik që zbukuron Shqipërinë, oficer policie që raportojnë tek vrasësit dhe prokuror që bën sopa për të liruar banditët. Mendo për një moment që ky është vetëm fillimi. Zbarje komunikimeve në Sky do të na afrojë surprizat të tjera nga politika, biznesi, media gjyqësori dhe ndoshta edhe nga feja. Me sa duket aplikacioni Sky do të bëjë të mundur dridhjen nën tokë të krimit të fshehur dhe uniformat e policisë, të deputetit apo dhe të gjyqtarit. Aplikacioni Sky është kutia e Pandorës. Hapi e saj nxori vrasjet me porosi, babelizmin, varfërinë, ndimbjen dhe vetmja gjë e fundit që ka mbetur është shpresa. Pra me pak fjalë, aplikacioni Sky është shpresa më së paku se do të bëhet transparencë e dhomit të mbetur në vite në të gjitha pushtetet, përfshirë këtu dhe pushtetin e medias.